Me moton ne jemi të verbër, por jeni ju ata që nuk na shihni. Protestues nga i gjithë vendi u mblodhën para qeverisë. Nga shoqata e të verbërve thonë se kjo është hera e dytë brenda muajit që dalin në protest para godinës së ekzekutivit për të kërkuar të drejtat e tyre. Kriza ka prekur më së tepërmi kategoritë më në nevojë, që sipas tyre nuk mjaftoi ndihma e premtuar njëherëshe nga masat antikrizë. Personat me nevoja të veçanta të cilët e kanë të dëmtuar shikimin, rreth 3500 në vend, kërkojnë rritje për 40% të ndihmës mujore, pasi që rritja e çmimeve të produkteve ushqimore dhe energjisë elektrike ua ka vështirësuar dhe më tepër jetën. Paret që i marrëm na dalën, që shtoj kërkojnë apikje verejes. Për momentin marrëm 10.000 denar, që zdalin për asë gjo. Që do 10.000 që na apën, struja ajo kjo, na jesë në fund, nuk në dalën asë për 10 ditë, nuk ma shumë. Mora është të bajnë dhe një protest, do na ma shumë të rejnë a këta unë, njësa thonë ato po. Nga shoqata kërkojnë që personat me shikim të dëmtuar të marrin ndihmë 40% e pagës mesatare dhe asistenca e tyre të paguhet me pagë të plotë, nga që 4 orë të shërbimit të tyre janë të pamjaftueshme. Ata thonë se autoritetet nuk u garantuan dhënien e pajisjeve ortopedike. Për shkop të bardhë, termometër dhe matës për diabet e tension, ata ende paguajnë privatisht. Jemi këtu për të kërkuar të drejta tona sepse shohim që gjithçka është shtrenjtuar dhe ne ekzistojmë si pjesë e shoqërisë, si çdo person që ka nevoja, edhe ne kemi më tepër. Të rritet për 40% shtesa për të verbrit, po ashtu ndihma e garantuar minimale. Kërkojmë që të na dhurojnë edhe pajisjet ndihmëse që i kemi mëse të nevojshme. Përfaqësuesit e protestës ishin në takim në qeveri, por morën vetëm premtime. Nga Ministria e Punës dhe Politikës Sociale thonë se duan disa ndryshime ligjore ku do të marrin pjesë edhe shoqatat e personave me aftësi të veçanta. Sipas tyre, e drejta e ndihmës së garantuar minimale i takon një familje që është materialisht e pasigurt dhe nuk zotron prona dhe të drejtë pronësore nga të cilat mund të sigurojë ushqimin.